Kjo, kuqë tjetër. Ka shërbyer në policinë e Kosovës për 23 vjet, por Shaban Tasholli merr vetëm 100 euro pension të pleqërisë. Asnjë ditë nga shërbimi i tij në këtë institucion nuk i llogaritet si ditë pune. Ku polici i Kosovës nuk zon asnjë të drejtë, do të thon pensioneri i Kosovës asnjë të drejtë. Do të thot ai me një mënyrë atë ditë që largohet nga policia largohet si një kufum. Dhe këtë që e thamë po, ashtu duket. Derisa shënoi 23 vjetorin e themelimit më 6 tator, pjesarët e policisë së Kosovës edhe pse punojnë, pas pensionimit përballen me kushte të vështira. Mos sigurimi shëndetësor, mungesa e pensioneve, paga jo të dinjitetshme e mungesa e uniformave, janë vetëm disa nga problemet kryesore me të cilat tash e 23 vjet përballet policia. Kryetari i sindikatës së policisë së Kosovës Imer Zeqiri tha se kërkesa për përmirësim të mirëqenjes për stafin e policisë kanë bërë vazhdimisht por pa ndonjë përmirësim. Disa stacione, apo ta përmendim më konkretisht, e kemi stacionin numër 3 që është në Kodrën e Trimëve në Prishtinë dhe ai stacion funksionon, domthonë kolegët tan aty punojnë në kontinjerat metalit e ata kontinjera janë sjellë më një herë pas lufte nga Kombet e Bashkuara apo nga ndërkombëtarët, është që tani për tani aty është konstatuar se punojnë njerëzit aty që janë duke punuar, domethënë janë krijojnë sëmundje të ndryshme deri dhe në kancer. Policia e Kosovës duke pasur moshën më të lartë mesatare krahasuar me policitë në rajon, sipas sindikatës së policisë ka nevojë edhe për ligjin për pensionim të parakoshëm. Ky ligj ndonse i finalizuar ende nuk është dërguar në kuvend.